cila është mënyra më e mirë për të bërë guslin. Gusli është larja e përgjithshme e trupit. Gusli është larja e përgjithshme e trupit në një mënyrë të caktuar kur njeriu bie ose ndodhet në situata të caktuara. Gusli mund të jetë i detyrueshëm, po mund të jetë sunet dhe i pëlqyeshëm. Gusli në vetvete, larja e përgjithshme, ka vajibate dhe sunete. Që të quhet gusli gusl, duhet patjetër një të lahet gjithë trupi me ujë, të kulluar të pastër, dhe të futet ujë në gojë dhe në hund. Nëse njeriu e bën këtë, quhet se ka marrë gusl. Ose ky njeri ka bë farzet e guslit. Cilat janë farzet e guslit? Goja, hunda dhe gjithë trupi. Në këtë rast themi ky person ka gusl, ka bërë farzet e guslit. Goja, hunda, gjithë trupi. Dhe ka një kusht përpara kësaj, kush është niyeti. Pra niyetin duhet ta ketë me marr gusl. Niyeti, goja, hunda, gjithë trupi me ujë të kulluar. Ky quhet se ka bërë gusl. Se lahet pastaj me sapun, me shampo, me fëmijë, do të bëj çfarë det pastaj. Cila është mënyra më e bukur për të marrë gusl? Si më poshtë. Bëhet niyeti për gusl. Iku. Niyeti bëhet me zemër. Pastaj 2 lan auretin, pjesën e turpshme, ose ku mund të jetë bërë pis. 3 merr abdes si abdesi i namazit. 4 lan kokën 3 herë me ujë të pastër. 5 lan të djathtën e trupit të tij, lan të majtën e trupit të tij. Nëse veni ku po merr gusl është balt, lan edhe një herë këmbët. Nëse vendi ku po merr gusl është si banjot e sotme, s'ka nevojë me la këmbët. Ky quhet gusli i plot, me ujë të kulluar të gjitha këto që tham. Shampon, sapunin, fëmijën mund ta bëj para ose mrapa. Gusli duhet bërë me ujë të kulluar të pastër. Pra ti mund të bësh këto, quhesh me gusl, pastaj fut shampo, sapun, çfarë dush. Ose shampon, sapunin i bën gjitha përpara, në fund fare do dalësh nga gusli, nga dushi jashtë, i fut guslin si mas sunetit. Auretin, abdesin, kokën, e djathta, e majta, qofse është veni me pllaka, s'ka nevojë me la më komët, qofse është veni balt, si ka qenë në banjot e mëhershme, atëherë i fut dhe i la me këmbë edhe del jashtë. Pra gusli farz edhe gusli sunet. Mirë, gusli në vetvete ndonjëherë është farz me u marrë dhe ndonjëherë është sunet me u marrë. Pra ju gjithmonë njëri obligohet marrë gusl. Ka raste që i obligohet gusli dhe ka raste që pëlqehet me marrë gusl. Kur është obligim me marrë gusl? Në rastet e xhunubullikut, në rastet e marrëdhënieve intime, të lejuara gjithmonë flasin. Në rastin e pastrimit të femrës nga të përmuajshmet ose gjaku i lahonisë. Ky është gusl vajib, duhet marrë patjetër. S'ka tolerancë. Gusli sunet, gusli i xhumas, gusli i bajramit, gusli i ihramit, gusli i hyrjes në Mekë, gusli i futjes në Islam, kur njeriu bëhet musliman. Të gjitha këto quhen gusle sunet. Pra është mirë që njeriu të bëjë një dush. Për t'i dhënë fund kësaj teme, kur njeriu mund të falet me guslin e tij?
ka bot dush, a mund të falet njeriu me dush, apo duhet patjetër të marrë abdes? Njeriu që merr gusl është njëri që e ka obligim guslin ose e ka për synet. Sa na u bon? 2. E ka për detyrë me marr gusl ose e ka për synet. Njeriu që merr gusl ose e merr guslin vetëm farzet e guslit ose synetet e guslit. Sa situata na u bon? 4. Ta përses dhe herë, gusli farz dhe gusli synet. Sa u bon? 2. Farzet e guslit dhe synetet e guslit, sa në u bon? Sa në u bon? 2. 2 dhe 2 sa bëjnë 4. Atëherë fiksojeni si jepet zgjidhja. Kur njeriu e ka për obligim guslin, dhe bon vetëm farzet e guslit, mund të falet me këtë gusl. Kur njeriu e ka për obligim guslin dhe bon vetëm farzet e guslit, mund të falet me këtë gusl. 1. Kur njeriu e ka për obligim guslin dhe bon synetet e guslit, mund të falet me këtë gusl. Sa në u bon? 2. Kur njeriu e ka për synet guslin dhe bon synetet e guslit, mund të falet me këtë gusl. Sa u bon? 3. Në rregull. Na mbetet kush? Kur njeriu e ka synet guslin dhe bon vetëm farzet e guslit, a mund të falet me këtë gusl apo jo? A jemi të qartë? Jemi të qartë. E vetë një situatë që ka nevojë për përgjigje, kush është? Kur njeriu e ka guslin synet dhe ai bën vetëm farzet e guslit. Për ndryshe të gjitha rastet e tjera janë okay. E qartë? Atëherë vjen ke përgjigja. Nëse njeriu e ka për synet guslin dhe bën vetëm farzet e guslit, këtu ka 2 situata. Bën vetëm farzet e guslit duke menduar edhe njetin, kur i bjer ujti në gjithë trupin, e abdesit, mund të falet me këtë gusl. Qartë? Është duke bërë guslin se e ka synet. Dhe është duke bërë farzet e guslit. Mirë po njetin e ka dhe abdesin në momentin që uji i bjerë në trup edhe fut ujë në gojë dhe në hund. Ky quhet edhe me abdes dhe mund të falet. Nëse është duke marrë gusl synet dhe bën vetëm farzet e guslit dhe nuk e bën njet abdesin, nuk mund të falet me këtë gusl. Atë nga 4 raste që ka gusli, vetëm në një rast shifet kush? Njeti i abdesit. Për ndryshe në të gjitha rastet mund të falet njeriu me gusl.